Rregullat e reja, kur shofer bën këtë veprim do të ndeshkohet me 100.000 lek gjobë, kujdes. Policia Rrugore e Tiranës ka rikthyer vëmendjen tek disa shkelje të Kodit Rrugor, të cilat më herët nuk ishin ndjekur me përparësi nga qytetarët që i kryenin ato. Një prej tyre është edhe hedhja e sendeve nga mjeti në lëvizje, që sipas Kodit Rrugor, gjoba për këtë shkelje shkon nga 25.000 deri në 100.000 lek të vjetra. Një rast i tillë është konstatuar mëngjesin e kësaj të hënë në autostradën Tiranë-Durrës, në afërsi të Kasharit. Gjatë patrullimit në këtë zonë, një qytetar nga Shkodra u konstatua duke hedhur nga makina Peugeot një bidon plastik. Për këtë shkelje drejtuesi mjetit u ndalua dhe u gjobit me 110.000 lek. Në fletën e gjobës, thuhet se ai lëvizte në korsinë e ndryshimit të shpejtësisë, duke u bërë pengesë dhe rrezik për përdoruesit e tjerë të rrugës. Si mas plotësuese, ju pezullua leja drejtimit për 6 muaj, si dhe ju zbritën 8 pikë nga patenta. Kontrollet rrugore të kryeqytetit janë fokusuar edhe tek drejtuesit e mjeteve që nuk përdorin rripin e sigurisë dhe sistemet e fiksimit për pasagerët deri në 12 vjeç. Kodi rrugor parashikon gjobë nga 5.000 deri në 15.000 lekë të rinj dhe pezullim të lejes të drejtimit nga 6 deri në 12 muaj.